Unë kam për detyrë të sjell humor të shoqërisë dhe një pjesë e humorit të shoqërisë edhe kjo. Më thoni ju nëse duhet ndaluar apo jo, dhe për këtë jemi mbledhur. Është drejtë, është drejtë. Duhet ndaluar me ligj mos ekspozimi i figurës dhe simbolikës së Enver Hoxhës. Kjo është pyetja se nuk do kemi më kohë. Kjo mbi të gjitha është pyetje morale. Po është e drejtë ajo që thua ti, që duhet ndaluar me ligj si bota civile ka bërë. Po ka dhe një gjë tjetër ama. Unë, juve, Skali, Tani, çdo tjetër, njerëz intelektual, do duhet të kenë edhe skrupuj brenda që teksa kanë një pushtet publik dhe media është një pushtet publik, do duhet vendosin ca kufi moral në mënyrë që duke mos bredhur mbas audiencës, ndoshta pa justifikuar, të japin hapësirë të tilla situatave. Dakor? Ky është vendimi juaj. Për kufit moral, unë them që politika në Shqipëri nuk ka. Unë them që politika për moral në Shqipëri nuk duhet flas fare sepse në ka jo është personale fare, unë flas. Po sot është pikërisht kjo gjë. Do në emër medias. Se është me ligj po. Ti drejtoni gishtin medias. Keni patur 30 vjet kohë zoti Ali Bey. Mos u ndjekni. Ju politika juaj që të bëni dekomunizimin. Jemi politika ka fajin. Pse nuk e keni bërë? Keni qenë kujdueshin votat i keni marrë, keni bërë koalicione me këta njerëz. Jo, shoqëria mbi të gjitha dhe kush do të jetë shoqëria? Shoqëria është shoqëria. Shoqëria është shoqëria. Shoqëria është shoqëria. Ju jeni aty pikërisht gjithçka. Ju jeni aty për ta bërë shoqëri. Do duhet të shohim nga vetja. Prandaj votojnë. Prandaj votojnë. Prandaj votojnë. Sepse sa ke qenë dish para testeve morale, testet morale na thrasin të gjithë. Si e mendoj? Unë absolutisht pjesë politike. Do shpjegoj si mendoj. Dhe kjo është përgjegjësia juaj e drejtë për drejtë. E të gjithë politikës shqiptare që nuk kemi bërë asgjë për këtë. Vetëm e përdorni, vetëm e përdorni. Vetëm mos kishte që për të arqelën, zoti Ali Bey, ju ta kishte nxjerr nga sirtari fare këtë çështje. Se e morët në 2018 dhe nuk bëta asgjë. Ky është problemi juaj. Të mos ishte për këtë incident, as do kujtoheshit fare për këtë gjë. Ky është problemi politikës tonë, që nuk e kthen kokën dhe shikojnë nga vetvetja. Ne të dy mund të vazhdojmë shumë kështu, por mund të doja të gjithë zonja Papa. Okej. Zonja Papa. Jo, jo, një minutë. Po jo, po tani. Ju s'po fisni as unë lash, po tani. Ose do ta bëjmë pastaj. Ne mund ta bëjmë debat, në fakt është një debat që përket edhe politikës, edhe medias. Okej. Jo ju personalisht, po dhe medias kudo. Jo vetëm medias, edhe shoqërisë civile, edhe akademikëve, edhe brezave të rinj.